Tani pyetja që shtrohet është, a është dakord opinioni publik shqiptar që persona të caktuar të cilët kanë qenë pjesë organeve represive të diktaturës të vazhdojnë si zvaranik të riciklohen dhe madje të arrijnë deri në majat më të larta të shtetit shqiptar? Personi që u that ka arritur të jetë presidenti i Republikës. Në rast se personin fjalë vërtetohet pas procesit verifikimit, tashmë të qartësuar në aspektin ligjor, të ketë qenë një bashkëpunëtor i sigurimit shtetit. Dua dhe ju detyrohem ju në radhë parë dhe ndonjë kolege tjetër tuaj këtu, një shpjegim përse kuvendi ka marrë kaq shumë kohë, sepse keni bërë këtë pyetje shpeshe. T'ju them të drejtën, qasja jon ka qenë që kjo të mos ishte pjesë e debatit të zgjedhjeve vendore. Pra, nuk duhej përdorur ky si një diskutim gjatë zgjedhjeve për të lënë sa më shumë hapësirë që gjatë procesit të zgjedhjeve të ketë më shumë fokus te çështjet të tjera dhe kjo të mos ishte pjesë e debatit, shtuar këtu dhe faktin që kuvendi për shkak të angazhimit të deputetëve në fushat zgjedhore nuk mbajti mbledhjet komisioneve apo seancë. Dhe nga momenti i depozitimit fund korriku i vitit kaluar, me ju me të drejtë do thoni përse kuvendi ka marrë shumë kohë. Në fakt, ka qenë një kohë e nevojshme edhe për të konsultuar të gjitha praktikat më të mira. Dhe për ta konkluduar përgjigjen. Unë besoj që brenda kuvendit të Shqipërisë ka një majorancë për 84 vota për të kaluar një paket të tillë. Pra, ashtu si kur kemi bërë me konsensus ligjin për dekriminalizimin, unë mendoj që ka një konsensus për te, madje 94 votave, për të bërë gjithçka duhet që personat e lidhur me organet represive, dhe në rastin fjalë me sigurimin e shtetit, të cilët me vullnet janë bërë pjesë e informuesve, bashkëpunëtorve, troç spionëve të sigurimit të shtetit, këta persona publiku t'i njohë dhe natyrshëm të paktën në kuvendin e Shqipërisë, në këshillat bashkiak, drejtues të bashkive, këta persona të mos jenë, apo dhe kryetar partije politike, mendoj që këta duke i shërbyer sigurimit të shtetit i punonin vetëm për një parti të caktuar politike, tani nuk mund të jenë kryetar partije dhe besoj që është një mas e përkohshme, duhet jetë një mas e përkohshme, këtë i takon Komisionit të çështjeve ligjore që ta vlerësoj për sa, për 5, për 10 vjet, por është një mas që ne ja kemi detyrim të gjitha tyre që kanë vuajtur në kurriz të merret e sigurimit të shtetit.